Nita debaton me Efin, dhe I thotë që ti po bën loj prandaj u ktheve me Luizin. Debati mes Efit dhe Nites u bë më I fort pasi ofendimet filluan të fluturonin. Efi u ndjet thellësisht e lënduar nga komentet e Nites, aq më tepër që e dinte që ajo tregoi e vërtet dhe e vërtet me veten. Ajo nuk donte të shihej thjesht si një tjetër konkurrente në një reality show, dhe sigurisht që nuk donte të akuzohej se po luante lojra apo ishte false, por Nita nuk tërhiqej. Ajo ishte e bindur që Efi ishte në shtëpi për të gjitha arsyet e gabuara dhe nuk kishte frikë t'i thoshte një gjë të tillë. Tensioni në ajër ishte I dukshëm teksa dy gratë vështruan njëra tjetrën, secila e bindur se ajo kishte të drejtë. Nita nuk po përpiqej të ishte keqdashëse, por thjesht po thoshte mendimin e saj. Dhe Nita e pa që Efi nuk ishte e vërtet, edhe nëse ajo nuk I shikonte gjërat në të njëjtën mënyrë.